Arsim, tash këtu e lëm nga pas parcelën e mollëve. Këtu kemi ndryshuar se na këtu kemi një parcelë këtu me ftonj. Me ftonj. Edhe kanë ardhur sa kërkesa nga tregtarët, na kërkojnë këtë varietet. Duan ftonj pra. Po. Ne këtu e ndryshuam tash. I sa të vitesh i ke mbjell ftonj? 2 vjet ka këtu. Kan ardhur në prodhim. Po, pak fare se janë të reja kështu. Sa vjet duhet atëherë që vinë prodhim? Mos, po, mos janë në prodhim. Vitin që vjen, mos. A mund të shikojmë një kokrë të mirë? Po, ja, se vim. Këto kam pasur, po ja kemi hequr për arsye që zhvillohet. Po, e qartë. Me ja. Gjithë a, ja të kështë gojë një kokrë. I kemi lenë... Shumë e bukur, shumë e bukur. I kemi lenë nga një, sa për wow, tani, ja ku janë, ja të kemë. Kjo lojë ishte. Ky fidanë mollë, vetëm po, dy vjeçar. Pa shiko, pa shiko se sa shumë ftonj ka bërë. Edhe e? Kaj, nuk e kemi, pa ne kemi arroa, se nuk e kemi lenë të prodhim, se nuk dhe t'ja lesh. Ashtu, ha? E kemi lenë nga një kokrë, dy kështu sa për... Dy vitet e para, juve nuk e merë ne jo, prodhimi. Jo, në mënyrë që, tutje, që bimat tjetë shëndeshme, bëhet e fortë. Pastaj, me vonë, motë e tutje. Gjithësësi, jo ka shpërblirë, janë edhe 7-8 kokrë, ftojnë këtu. Kjo është, kjo është prodhimi që presim neve për ta marrë. E qartë. Molla ande dhe ftoj këtë një gjithashtu. Ju thoni molla dhe mua më vjen ndërmend edhe fjala reçel molle. Po. Edhe reçel? Edhe reçel ftoj gjithashtu. Ftoj. Po ka kërkesa, për këtë ka kërkesa, pasoj mollën edhe. Bravo. Na thonë që po tashu. Edhe heq këtë, vend të heq këtë lloj. Pra vet toka, toka e Podgorijës. Kjo lloj këtu. Erri shumë, shumë. Edhe mollën, edhe ftojnë. Ftojnë, dardhën me radhë kjo këtu. Kurse çan këto grurë el këto nuk përdoren, se nuk jep kjo këtu. Nuk jep kjo tokë. Jo. Edhe vrejtë jep. Gjithsesi jeni afër fushave të Korçës. Po edhe më shumë. Ku dikur është bërë shumë grurë, e majmën historinë tonë. Këtu. Jo, në plas. Po, po edhe sot, edhe sot ka prodhim ande. Ku prodhoheshin 80 kuintal për hektar. Ju kujtohet? Ju për 2 lymë vinë të ndërë. A ju kujtohet? Po, arsim. Po, se unë si jam i vogël të shë. Nësa këtu kemi pra, kemi vreshtat me mollë, po, me rrush, por edhe me ftojë tani. Me ftojë. Kjo është e fundit të shë. Nuk di, a keni edhe një për dhe mbesat të vegjër të rinj? Po, si s'kemi edhe shë. A i përqenë vinë të në vreshtat të rinj? Të shë i për cëllovi. A, shtu, e? Vinë për qefë këtu. Po, sigurisht. I përqenë. Ka jeshë lekë shumë, shumë, rrimë nga një orë, nga dy e ikim. E, po, është aroma e mollë që të rrëhtë. Është aroma. Është një mrekulli, ka të ndrejtë. Apo jo, është një? Shumë. Është një mrekulli, faktikë. Shumë. Dhe ju lumë si nduartë? Rrush. Sepse asë gjë nuk bje nga qelë, ja? Jo, vetë me punë. Gjithka kryohet vetëm nga duartë. Vetë me punë. Apo të shkoj pak dorën të uaj, lutem? Kështë të thashë, thashë gosh. Një dorë, një dorë miq me shumë kalo. Arsini, si mjeshtë të vreshtash, është lodhur shumë. Kjo të regonë që ky njeri, si shumë vreshtarë të tjerë këtu në Podgorije, e mbajnë njëtën vetëm me punë. Me punë, me djersht dhe me sakrifica. A nuk është ky vërtet një hero i heshtur për para kameras emisionit tonë? Unë them që po. Pa punë nuk vjen asgjë. Pa punë. Pa punë po, nuk vjen asgjë. Jo. Asgjë nuk bie nga qielli. As nga qielli, as nga toka, po s'punove. Po nuk punove. Vetë, toka nuk ta e po se punove atë. Atëherë t'ju pyes edhe juve, çfarë është toka për ty, i dashur Arsim? Po, jam me këtë merre, mund të thotë toka që unë rroj me këtë. A është dashuri toka për ty? Po si është. Unë me këtë tokë, po që kjo çfarë do bëj? Më shkollë s'kam, zana s'kam, dhe të rrisht. I lidhur shumë me tokën. Po qatë bëj tjetër? Okej, okay, tani jenë i mos të thyrë realisht. Po. Po ti qëtë me rri dhe të thonin, do që ndërësh këtu, të këto kajote, apo do shkosh në emigracion? Qëfar do zgjidhje? Të shumë, edhe kur kam qenë një rrisë, po bënë 30 vjetë që dhe të shumë. Po. Qenë, po prapë këtë e kam përqyrë këtu. Se argatë nuk ngre do të kurë kokë. Ke përqyrë që ndërosh në fshatin tënd, fshat, në tokën tënde, në shpinë tënde, me familjen tënde. Tërë komplet. Këtu jemi tërë. Nuk jemi larguar. Ju përshëndes, ju përgëzoj dashur. Shumë faleminderit.